Lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar ndaj qëndrimeve të ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim, e cila shpalli Enkelejda Alibeaj drejtues të PD-s. Pas mbledhjes së Komisionit të Rithemelimit, Berisha u shpreh se as guvernatorja, por as Zeus Rama nuk mund të përcaktojnë kryetarin e Partisë Demokratike, pasi ai është ekskluzivitet i votës së demokratëve. Asnjëri, cili do qoftë ai, as guvernatorja, as Zeus Rama, nuk kanë dhe nuk do kenë kur tagër të caktojnë kryetarin e Partisë Demokratike. Kam patur rastin të dërgoj dhe mesazhin dhe e përsëris publikisht këtu se kur as kryetarin dhe as kryesin nuk do mund caktoj kush për këtë parti përveç se antarësia e saj. Insistimi të gazetarve për ndërhyrje të ambasadores Kim, Berisha ju përgjigj se ju ka dan nga roli i saj, duke shkelur dhe konventën e Vienës. Guvernatorja Kim ka lanë me njën rolin e ambasadores, e cila në përputhje me konventën e Vienës, kushtetutën e vendit dhe kushtetutën e vendit saj, nuk ka asnjë tagër të ndërhy në jetën e brendshme të një force politike. Berisha i cilësoj shaka aludimet për Lurzim Bashën si kandidati mundshëm për president. A ka mundësi mos bëni shaka se lërëni se aje përgjështroj këtë gjë dhe ne ti qëndroj masaj, mos merim me gjërat tila. Se i përket negociatave për president, Berisha u shpreh se nëse kandidati do të propozohet nga opozita, atëherë do t'jenë forumet ata që vendosin. Partia Demokratike, nëse do propozoj për presidentin e cili do jetë qëndrimi, do merret vendim nga forumet më të larta të Partisë Demokratike, do më thëmë këshillin kombëtar të Partisë Demokratike, i cili do zgjidhet në kuvendin e 30 prillit. Partia Demokratike si opozite vërtet nuk pranon asnjë propozim të Edi Ramës. Në qofë se Edi Rama, për shkak të dhunimit zgjedhjeve tjere, vendos që presidentin ta propozoj opozita, Partia Demokratike ose opozita, atër do nisin konsultimet me forcat tjera politike, me institucionit e Partisë Demokratike dhe do përcaktohet qëndrimi. Në mbledhjen e Komisionit të Rithemelimit u diskutuar për procesin zgjedhor që po zhvillohet te Partinë Demokratike, ku demokratët do të shprehen me votë për të zgjedhur strukturat dhe drejtuesit e ri të kësaj force.